Ky sezon turistik po shoqërohet edhe me rritjen e çmimeve të apartamenteve në Bregdetin e Durrësit, të cilat nisin nga 900 euro për metër katror. Në Durrës, çmimet e apartamenteve larg zonës së plazhit janë shtrejtuar me rreth 20% sipas agjencive të pasurive të paluajtshme, ndërsa ndryshimi më i madh është shënuar te pronat në vijën e parë të shkëmbit të Kavajës, rreth 46% më të shtrenjta. Rritja është e njëjtë edhe në apartamentet e stoku të krijuar me ndërtimet e 10 viteve më parë. Ndërkaq, vjen të shiten apartamentet e ashtu quajtura VIP për shkak të pozicionit me një çmim rreth 3500 euro për metër katror.